Një kryetari fshatit? Po, kryetari i lagjes. Akoma i pasjedhur. Gëzimi i fare t'ju. Historinë e ngjarjes para 3 vjetësh? Pa tjetër, unë jam... kam qenë ndosha jo prezent, po ndosha mas 10 minutës kam qenë aty unë. Se me kam shumë shumë afër aty lokalit, kundër ngjarje. Edhe aty ka qenë edhe djali im. Edhe para shumë keq. Kjo ngjarje nuk ka ndodhur ndonjëherë të patur as se kisha pritur që të ndodhte. Edhe kjo ndodhi. Tash unë çfarë ndodhi? Ja treguon. Kan ardhur 3-4 persona të armatoshe dhe me maska. Dhe ato kanë bërë terror aty ka i lokali i atij djalit. Mos përmendem më, si pyllë. Që isha aty komshi me mua. Ata kanë bërë terror dhe... Një minutë, janë fut brenda në lokal me të armatoshe dhe me maska? Janë fut brenda në lokal të armatoshe dhe me maska. Dhe ju kanë bërë thirrje që duhet shtrinshin të gjithë personat që ishin në lokal aty. Ti ke pirë kapë ka qenë rreth orës 9:30. Rreth 9:30 diçka aty dhe dagës. Edhe njëri ka ndëgjë aty ke dera. Kurse të tjerë kanë hyrë aty dhe kanë masakruar një djalë aty që ka qenë të pi kafe në punën e vet, natën e vet, pa ngacmuar njerëj. Ku ndodhet ai djali? Ai djali sot ndodhet në spital në gjendje kritike për jetën. Në spitalin e Dibrës? Në spitalin e Peshkopis, Reinhard Peshkopis. Edhe unë sigurisht jam i ndinjuar. Unë, sinqerisht, unë i bëj thirrje Edi Ramës. Unë dërgoj një mesazh. Mos harrem, Edi Ramës, një. Ministri i Drejtësisë, prokurori i përgjithshëm, ministri i Trendit, presidentit Republikës. Dhe në qoftë se policia e shtetit nuk do veproj, unë sinqerisht po ju them që do marr masat unë i pari, që do armatosimi të gjithë popullit që jemi këtu, i fshatit, dhe ne nuk do rrëgëm më ndimin, në qoftë se nuk gjenë ndatorët, ne do bëm të pamundur që ne do armatosimi të gjithë dhe nuk do lejojmë as policinë e shtetit, asë njëri tjetër, sepse kjo ka ndodhë, një masakër e tillë ka ndodhë vetëm në Kosovë, për shumë. Sa minuta kanë qëndruar, kanë bërë terror në lokal? Po, rreth 10 minuta, po, i kanë... E, dëgjë, kjo është një gjë, unë jam 56 vjeç. Kjo nuk është parë në historinë tonë, unë nuk e imaginoj, këto. Në kjo është do policia shtetit, mund të kështë zbarë, që është në po. Kjo dhe mund të gjinë në autorët, po. Ne po ju them sigurisht, në qoftë se nuk gjenden autorët, ti njoh mund të patën personalisht, unë të bëhet pa mund të armatosë njerëzit gjithë, edhe policia shtetit nuk ka punë më. Janë deklarata të forta ato që bën ti, po se kjo. Po, kjo nuk ndodh, po. Jam i bindur unë, kjo do ndodh, kjo do ndodh shumë shpejt. Kjo do ndodh prej sot. Ju të jeni bindur për këtë punë, kjo do ndodh prej sot. Ne do armatosim gjithë dhe nuk kemi nevojë policinë shtetit më të vi. Dhe kur vi policia shtetit, ne do të armatosim dhe do vrasim policë të parë. Mos i thuj këto deklarata se të fosin burg. Unë në burg do hyrë 20 vjetë, 25 vjetë, 100 vjetë do bëj burg. Vetëm ne, policisht e po të kështë desht, i kështë arrestu person me ko. Se me ndonin që i din? Unë me ndoj që policia është e i tingë të, po unë janë pazare, janë sa gjëra, bëllavi që do të shimë bërë me ko të punë dhe mos na ju, ne kemi humë besimin përfundimisht, kështë e di. Dhe mani men, ne do më të shimë presot, Majni men, presot, nuk ka polici shtetë që të vi këtu dhe terroristë, kushdoj terroristë e tjetë, le të vi, le të bëjë terror kërre. Në polici, në shpitë tonë, në lokale, ku të jemi ne, le të vi kushdoj. Vëndën polici nuk du ma, sepse policia ka humë besimi këne. Sepse policia e din gjithë dhënët, i ka gjithë dhënët, dhe po të deshte, e ka pa autorin, kush e ti, kush e soldi, qa u bo, qa nuk u bo. Pra, unë kërkoj, edhe njërë, mbaje men. Tëri një minutë, djalin, ajësi është i lëndurë, sa lidhje shketi me ta? Unë e kam kushurri edhe, djalin, më ka rëkeqë, unë po të ishe në lokal, unë dhe kësha e vratë. Qo dhe i bërë që ti si armatosë? Pa mi, i parë armatosën, unë dhe kësha, jam e armatosën. Letë vinë, bëjë kontrolë mu, unë jam e armatosën.
Unë jam ofiser, kam qenë ofiser policie dhe jam prap. Jam prap, unë nuk... Faleminderit, mos jep ta deklarata se po të fosë... Jo, jo.